Zoti është shkaku i ekzistencës së universit. Është shkaku i ekzistencës sonë. Është ai që na ka krijuar e po ashtu ka krijuar çka ne kemi nevojë për të vazhduar jetën, për ta kuptuar dhe për të zhvilluar në të. Nuk i krijova gjindet e njerëzit, veç se të më adhurojnë mua, thot Zoti në Kur'an. Çdo më thënie ka adhurimi. Pse i duhet Zotit? Janë ndër pyetjet që i dëgjoj mjaft shpesh ndërsa kam biseduar me njerëz të ndryshëm rreth adhurimeve në Islam. E vërteta është se Zotit as nuk i duhet, as nuk i nevojitet adhurimi ynë. Jemi ne që kemi nevojë të adhurojmë Zotin. Sepse ne kemi kërkesa pafund, nevoja po pafund. Por aftësia dhe fuqia që t'i arrijm vetë çka duam është pothuajse e pamundur. Na duhet ndihma e Atij që i ka dorë gjithçka. Na duhet ndihma e Atij që ka fuqinë të na përmbush kërkesat dhe nevojat. Mendo për një çast dy ushtarë që dërgohen në një mision. Përpara kanë dy rrugë. Në njërin rrugë ushtari duhet të mbajë një ngarkesë ushqimesh dhe armësh, ndërsa në tjetrën jo. Një nga ushtarët pranoi ngarkesën dhe e kreu misionin i sigurt, pa ndjerë ndonjë detyrim ndaj ndonjkujt dhe pa patur frikë askënd. Edhe pse hoqi pak për peshën që mbajti. Nërsa ushtari dembel zgjodhi të shlirohej nga pesha dhe gjithë rrugën e kaloi duke lypur dhe me zemër të dërmuar nga frika të shumta. Këta ushtar janë simbole natyrisht. Ata janë besimtarë që nënshtrohet adhurimeve të Zotit dhe tjetri është njeriu që ndjek dëshirat dhe tekat e veta. Rruga është rruga e jetës. Ngarkesa janë adhurimet dhe shmangia e gjunaheve. Megjithse adhurimi është i rëndë nga ana jashtme, në kuptimin e tij ai ka një qetësi dhe një lehtësi që nuk përshkruhet. Sepse adhurimi është tregues i besimit. Dhe ky besim kthehet në burim force e guximi për besimtarin. Si njeri ti ke kërkesa të pakufishme, por aftësi të kufizuara për t'i arritur ato. Mendoje në këto kushte se sa nevojë ke për adhurimin, për lidhjen me Zotin, për mbështetjen tek ai. Kështu adhurimi në Islam e ushtron individin që ai të dojë e të lidhet më fort me krijuesin e vet. Ti dojë e të ndihmoj krijesat dhe me anë të kësaj të fitoj vullnet dhe dëshirë për t'i kuruar brengat nga shoqëria njerëzore dhe ta ngrej lart emrin e Zotit.